E dini pse bëhet ky saluti ushtarak i kësaj dorës? Jo, nuk e di. Jo, nuk e di. Tek balli, kështu që nderojnë. Është shenjë respekti, honor, what? Nuk e di an këtë gjën, por sigurisht që është shenjë respekti sot, por nga ka ardhur është ide. Origjina e kësaj që ka kalorësit, cilët kishin ato helmetat me atë gjën që bie mbi sytë, që ishte me cavrima për kërpërsisht. Dhe kur kalonin pranë njëri tjetrit në Francë, në Angli, ata ngrinin këtë që të shiheshin që mos vriteshin me shoshoqin, nëse ishin të njohur, edhe ngrinin këtë gjën. Nga dora kështu. E kupton, ngrinin ata strehën, e ngrinin që të dukeshin fytyrat. Do ngjitë dora këtu. Që të dalloheshin. Po edhe bëj kjo, do veprimi ishte hop, ngre ata, ah, po. Çfarë bëre mirë? Se tua, se tua. Jemi tanët. Po e ulin prapas e dorën, edhe bashkë me ata. Që aty mbeti kjo lëvizje dorës. Kjo ishte fundi i 1 minuti. Oh, jalla. Jalla. Mundu. Kaç pra ja. Po ne nuk e përdorim fare këtë, ç'e duam këtë. Po mirë, po them, ushtarakët që çepin. Po mirë se ndonjëherë e përdorim ne, për shkak e parë dhe nuk për performanca tani. Commander. Po, mirë, mirë, ja bën kështu. Ja bën. Unë jam bëj gjithë variante. Kam lind për ushtarak, sidoqë s'kam bërë ushtri. Po, ti do lush futboll, ti do shkosh ushtri. Ja, një gjë që unë se di, ha, se mësova këtë. Kështu është kur shikon digital. Ah, pse e bën digital? Në ishte në një film, domethënë ja shpjegonte njëri një tjetrin dhe ti tak e kupton. Sa trash do të mësoj për jetën. E dyta që mësova, këtë nuk e mësova në digital. Shkelja e syrit. Ishte në, jo, ishte në, më doli duket në Instagram, në TikTok nuk bref shumë. Fjallet ciao, ciao, e mirë njora fjallë italiane, ciao. Se nga kishtë zanafilën, edhe më habiti, se nuk e dija këtë. Vinte nga dialekti venecian dhe ishte fjalla schiavo. Sklav. Sklav, po. Dhe në dialektin venecian kjo bëhe schiavo, ciao, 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 edhe përfundoj me ciao. Edhe do të thoshte, do kishte një italian që shpjegonte, ishte një profesor, e kupton, nuk kështu. Thosh, do të jam skllav i yt, pra në shërbimin tënd, ishte ideja për t'i thënë dikujt që un jam në shërbimin tënd. Un jam skllav i yt, në thonjza. Nëse ne sërish themi ciao dikujt, jemi në shërbim aty? Po, në një farë mënyrë, ishte një si një formë mirësjellje për t'i thënë dikujt që hey, Lale, mund të mbështetesh tek un. Sono tu ciao, tu ciao. Jam skllav i yt, nuk është thjesht mund të mbështetesh te unë. Po ç'kemi? Mirë, pra, ideja është që jam në shërbimin tënd, jam skllav i yt. Ata e kishin me shaka, Enzi, jo se. Nga sot e tutje, unë nuk them ciao. Mos rrim në Instagram. Mua më pëlqen ciao, dhe edhe ideja që jam në shërbimin tënd, s'është e keqe. Jo, unë nga sot e tutje. Skllav i yt. Jo, gjithmonë. Nuk është e mirë gjë rrafsh. Skllav i yt. Keqë më keq. Okej. Nuk e kemi kërkuar këtë gjë. Unë nga sot e tutje them të vetëm salve. Salve. Por e flisni shqip se marr vesh të pun. Fjalë që mbaron me as. Si jeni, përshëndetje. Po si do të thosh atin tani ç'kemi? Po ç'kemi do i thuash? Të thosh anglisht, pse jo? Ç'kena? Është gjendur kombëtar. Kur flet anglisht atje të shohin shtrëmbër. Ku? Në Itali? Ja, më ja. Jo, më që s'din të flasin të bajnë natë, po ha. E duan shumë vetën e tyre dhe gjuhën e tyre. Po, pata me thënë drejtën në çeki. Herën e fundit që isha atje, dhe si ishte era ime parë, po se kam pasur më përpara këtë. Çfarë ndodhi? Ata domethënë ishin, më duken çik të pasjellshëm, më thon, ulëm në një vend, prositëm birra. Dhe mbasi ndejëm pim ato birrat e para, të dyta dhe vendosëm të merrnim pica sepse atje kishte pica. Ne vjen kamari thot, po ju thatë që s'do hani, se na pyetin fillim nëse do han apo jo. Tani sa bën pis. Po, ç'sh kjo tha që ju do hani tani, domon nuk e di. Nuk do han tani na han, ndonjëm shumë na han, domethënë ju mërzit sepse ne porositëm pica se në fillim na pyeti do hani apo s'do hani dhe edhe të gjitha ulën nejse. Kjo një, e dyta në market, un çekisht nuk di. Të mirë shumë. Edhe po blejnë ca gjëra. Më fillon kjo gruaja, ja, më fliste vetëm çekisht. Unë i flisja anglisht, ajo më fliste çekisht. Ja, po. Ti u gjendos, domethënë edhe po më telendiste në çekisht. Ja ktheva shqip ti. Në beton. Po boj ato aty i thashun se unë s'kam për ti kasin vend, e fillon edhe unë. Pusho. Pastaj jo, nuk gjeta mënyrë tjetër. Unë i flisja shqip, ajo fliste çekisht. Edhe me ulërima, kështu që po kemi vetëm ne problematik si popull. Jo, ne jemi shumë të mirë. Ne si trajtojmë ata. Asnjëherë bën që me ata që na vinë, me ata që na vinë jemi shumë të sjellshëm. Ne jemi tek futja brapit, po lexojmë diçka interesante. Është bërë një studim në Shtetet Bashkuara të Amerikës me fëmijët e sotëm dhe fëmijët e dekadave të shkuara. Dhe gjendet se tani për të vrapuar 1.5 kilometra, fëmijëve të sotëm u duan 90 sekonda më shumë se prindërve të tyre. Dhe se shëndeti i
lidhur me zemrën edhe me aktivitetin fizik dhe atë që mund ta quajmë fitnessi i përgjithshëm i një fëmije, ka rënë me 5% për dekadë nga 75-a deri në 2025-ën. Pra çdo dekadë 5% më pak shëndet fizik tek fëmijët, sepse fëmijët e sotëm nuk janë duke patur të njëjtat mundësi për të vrapuar, për të fuguar, siç thoshim ti. Po hapësirat, po duash jeta sedentare, lojrat elektronike, një ditë tre për plasesh me pemët pastaj. Patjetër, mund të kesh edhe këtë. Sigurisht kishte ca pemë për të vrapur. Jo, po prandaj po rriten edhe shifrat e obezitetit, sidomos tek fëmijët që po bëhet pandemia e re. Kjo mund të jetë edhe një arsye tjetër. Sipas mjekëve, s'kan ku luajnë, s'kan ku bëjnë aktivitetin e tyre fizik. Një fëmijë duhet të ketë të paktën mbi 6 vjeç, duhet të ketë të paktën 60 minuta aktivitet fizik në ditë. E këtu nuk po flasim për stërvitje rigoroze, stërmundime, por ato lojrat e fëmirisë, ato të gjemuara, ato një orë të paktën. E karkushe kaja, sylla mbyllsi, ku diun se çfarë bën fëmijët. Me peta militare. Unë mbaj mend që kam jetuar në një kohë ku bëheshim qull në djersë, duke fuguar mbas njëri tjetrit apo një lojë futbolli apo një gjë. Flinim si qingje. Duhet minimumi 60 minuta çdo ditë, një orë në ditë që fëmijët të luajnë, të vrapojnë, të edhe tani fëmijët luajnë bashkë edhe mblidhen bashkë, po kanë telefon. Po për të ndenjur telefon ose për luajtur PlayStation. Kish problemin. Edhe është një problem i cili do japi probleme më të shumta me kalimin e kohës, ndërsa këta fëmijë kthehen në të rritur nga 90 sekonda sa do bëhet. Po 90 sekonda është ashtu, për të vrapuar 1.5 kilometra, fëmijët duan 90 sekonda, 1 minutë gjysmë më gjatë dhe nuk mund të vrapojnë as në atë distancë, atë largësi që vraponin prindrit e tyre. Lodhen më shpejt, lodhen më shpejt. Sa keq. Jeri më japin një fitues, Jeri, e ke problem? Ja, vetëm një sekondë. Pyetja e pamundur, ka një fitues, është Lori me numrin që mbaron me 590. Shpesh këtë gjë harrojmë ta marrim me veten në udhtime dhe është pikërisht krahëri i flokëve. Uri me Lori ke fituar një kupon nga Enzo Atini. Gjithashtu kemi një fituese të anagramës. Kjo ishte për një kupon nga ti gjete këtu në studio, po ti nuk fiton dot. Ishte Devi Men, ishte vendime. Ato vendimet na morën çfarë. Nga Flowers Store ju keni fituar 50 euro kupon për t'i shpenzuar në atë dyqan të kozmetikës. 50 euro, pra për numrin që mbaron me 701. Ti gëzoni dhe ti shijoni tani në 3 orë në vazhdim në Top Albania Radio kemi Jerin me Live from Tirana. Çfarë do të kemi? Atëherë, duke qenë se sot është data 17 shtator, është eklipsi i Hënës dhe Hëna e plot, do të shohim se cilat shenja do të ndikojnë pozitivisht, sepse do të ketë një ndryshim rrënjësor për sa i përket shenjave astrologjike dhe për të folur për këtë do të vi Gjiliole Lamaj, dhe në pjesën tjetër do të flasim për ngacmimet seksuale, jo vetëm në fundin e punës, por kudo, sepse duket sikur jemi të ekspozuar edhe lajmet po thuaj se për dit kanë të bëjnë me këtë temë, dhe për këto do të vi Alba Pollozhani për të folur më gjatë, edhe dua të prek pak që gjithmonë fokusi është te ngacmimet që u ndodhin vajzave, por a ndodh edhe tek djemt, si një çetë, sigurisht po. Sigurisht po. Ndodh po. Po. Ndonë se më pak djemë që nga smanë. Keni shefe që të shefe me sytë mirë, do me thënë, dhe të vijet, këshu. Ajo është mosha e mamit tëndë, për hej, hej. E shefe? Ajo thotë dashuria, nuk jemë mosha. E ke kontrati, mi disë flirtit edhe nga cmimit, sëpse ndo njëherë mund edhe të kishë kuptohen mesaje që të vijet. Po flirti ka dëshirë brënda. Ndërsa nga të shemi e është e kunder ka, sigurisht. Është vërtet. Mirë, kemi një fitues të kuicit muzikor, numri që marrën me 775. Kuici muzikor për mëngjesin e sotëm do të marri një kupon nga Kiss Dent në blerën e 100 eurove. Që që bravo i qoftë, edhe 775-ës, për i referohemi këshu, ishte kënga? Rihanna me Shine Bright Like a Diamond. Diamonds me Diamond. Është një këngë që është shkruar nga Sia, në fakt, janë dashur vetëm 15 minuta, dhe sigurisht e ja pasoj Rihanna se ka zërin e qikë më të bukur gjasme. Kjo Rihanna, si kur ka bo hajër me këtë këngë, që i ka morë këshu? Ka patur shumë sukses. Ja ka shumë si, ja ka shumë si, se ka marrë me zorbë. Monster e ka pas beberegja, ka bo beberegja e ka blerë. Shumë mirë fare. Asi, shko jeta beberegjës. I mori legët. Do të mordhon. Po more legët lla. Në rregull. Mbyllet muhabeti.